Jurgen Klopp do të ketë një pagesë për i shiiku në detyren e drejtorit për futbolin ndërkomtar të Red Bull. Në maje e vendosi që të largojnë nga Liverpooli ku qëndroj për nëndë sezone dhe arriti me të kujqtë sukseset të më dha. Nga një janarja i do të betë për gjegjës par rjetin ndërkomtar të të gjitha klubeve të futbolit të cilat janë në pronsit të kompanisë duke përfshi Leipzig, Salzburg dhe New York Red Bulls. Si vas tabloidit britanik Daily Mail, Gjermani do të përfitoj një rogë vjetore nga 10 dhe në 12 milion euro, por kjo pak është sërish më pak, se sa jo e martë e Liverpooli, ku Gjermani merte 8, 18 milion euro në një vit futbolistik. Klopp nuk e ka fsheur dëshiren e ti që në të ardhme të marrë drejtimin e një komtare. Edhepse nuk ka një klauzon në kontrat që ta lejoja të të largohet, sërish me së të dyja palve ka një akord verbal. Në bazë të së cilës nëse 54 vjeqari dëshiron që ti, atër kompania nuk do të apengoj atë. Klopp ka një karirën bë 20 vjeqare pasi përveç Liverpoolit. Ka që në tra edhe të Mainz dhe Borussia Dortmundi.